Një fotografi nga spitali, ku ti je shtruar në spital, dhe një letër. Kur është bo kjo fotografi? Pas një bu me kojtë. Kjo është momenti ma i mirë jetës tamë. Kjo është kur unë e kum lindë për zdëq, edhe me këtë foto në thëmë që jam femna ma e fort. Femna ma e fort, do me thonë, me kalu një operem në orë, mu që prap, edhe me ecë prap, me jetu prap, është një gjësie pa përshkrushme. Tani, historinë tënde ata që e kanë ndjekur në Big Brother, sigurisht e din, po dua të ma kujtosh. Pra është historia jote që përfundon me happy end këtu. Ka ndodhur ai operacioni për cilin ti u lumturove aq shumë. Dhe sot thua që ke lind për zyti. Na kujto, apo na i përshkruaj për audiencën me pak fjalë, për çka bëhet fjalë konkretisht? Këtu bëhet fjalë për një smundje që kom pas për skoliozën. Unë rrëfimin e kom bë për herë të parë në Big Brother, njerëzit nuk kam pas djeni që unë kam këtë smundje, bile edhe më bullizu shumë se jam kur mrena se kam besu që është e vërtet. Deri momentin që ma kanë jep një premtim që kam u bo operime përmes një spitalit, A+ Medical u konë. Edhe momenti kur e më dalë për Bigot, unë e kom kontaktu klinikën fjallë, jem shku në Turqi, i kom bo kontrolat edhe më të ishë mjek nuk ki nevoj për operem, je shumë një mjek tjetër të ti ki nevoj për operem, se qëfëse se bën, gjendja ju të kam u bo ma keq, kam e shku kjo të ditëm tu, hala ma shumë mëlqin, veshkat, edhe është me pa tjetër me bo. Edhe për bishkort, operimi nuk u bo prej persona në fjallë, nuk ma hanë qëllë telefonin, nuk mu hanë lajmëru, edhe u dalë një njëri shumë e zamër të mirë, një njëri që ka dashme me diskret, nuk është vesh një, janë 5 persona që nuk kanë dasht me dalë me folë se e kanë bo me zamër, këtë punë nuk është që kanë bo për publik. Pas qarojmë, spitali që ju ka premtu, nuk e ka realizu. Jo. Kurse janë njerëz të tjera ata të cilët pastaj, pasi janë njohur me historinë tënde, të kanë ndihmuar. Sa ka kushtuar komplet ky operacion? Nuk mëj me... Nuk mundesh me thonë. Pra është në shifra shumë të larta. Është. Sidoqoftë na i falenderojmë ata 5 persona dhe gjithë tjerët që të kanë ndihmuar. Jeni engjëjt e mi. Historia është bërë dramatike, do me thonë, e kemi pa edhe në media, është raportuar, ti ke denoncuar. Shumë, ama kjo... Shqyqyr Zotit që është kalu, dhe në fund është momenti i rilindjes tënde. është momenti i rilindjes, amo një natë, ta spjegoj një natë para se me hinë operem, jem shku vetë me shoqën e donë, ajo më ka nejtë ofër shumë, edhe momentin kur jam shtri në spital, ma kam pru letrën për me në shkru që më edhe mësë mu që më. Edhe që aj momentu kanë gogja i shtirë se të isha u zëtë që kanë qëfësës që unë amo. Edhe ku më thonë a bënë, kur djenë mami edhe babi, bilet, të bëj qëta dhe u kanë mami, babi, mutra dhe vla për balë meje. Edhe ma kam pru fletën, e ku më nënshkru dhe ja ka njësë me kajtë. Edhe veç i ku më thonë babit, te edhe që unë jem e fort, e kaloj. Edhe kur jem përshëndet me ta, janë kanë të kajtë shumë edhe në asë një pikë loti, nuk e ku më qitë se ta shabdin. Edhe në qëfë se des, bile mos të mojnë men, për që ashtu bile të mojnë men që jemi të kesh. Edhe u kanë momenti kur jem shtri në salë, u kanë te për ftoft. Edhe veç ku pa në zët, lutna, mbrojëm. Jam rabi mirë, kisha dasht me jetu prap, gabimet në ashta që i kumë bo kam i përmirësu, veç ama mundësin tjetoj edhe njerë. Edhe para se me pa anestezionin e di që veç më kanë dollët, edhe momentin kur jem qu, ku më thonë në zët, faleminderit edhe i ku më thonë mjekut, lutna me i më quvesh me papo me i me ecë. Edhe jem qunë kam edhe më ka duk që i kam 50 kila në shpinë, se më veket e i për rënë edhe ta është të dalë për krevetit të ecë. Ja bësha mjekës për du me dalë edhe jashtë, sa e të majtë dhe ta është më kam veç shko ishën të mullë shu. Edhe momentit të dash me qilë derën me dalë jashtë, shumë ka ratë efekt. Edhe jem shtria, bësha mjekës nuk po me ecë, pasa me mëjtë me ecë ma kur.
Kom tentu prap ditë në vazhdimet, su ka goxha e vështirë, se seru që isha mbi këtë fikt, po mjeku ka thonë që ki shpirtin luftëtar, jo mos mu dërzu, sa që jeni femën shumë e fort, se kom pas raste plot që kom operu, po edhe kanë dështu, ama ti jeni shpirt shumë luftëtar edhe bravo të koft. Edhe krejt njerëz vedimi thonë që dujen jetën, se e keni shëndetin, rrini gati shnetës, shkoni kontrollona, mos i lani as gjallë prindve, sidomos për fëmijë që janë më të vogël, sidomos për çet smundje, se ku marr shumë mesazhe dhe prej që më operuan e më bë shumë operacione, edhe marr shumë mesazhe të prindve që më falenderojnë që i ku më edukun këtë pjesë, se nuk kam pas dieni në Kosovë, Shqipëni, Maqedoni për këto smundje.